Furra i sufin e prizen me dekada ruan traditën për gatimin tradicional të simiteve, sidomos me rastin e festave për netët të mëdha apo në festat të bajrameve. Ky gatim është tradicional i furrës tonë, tregon Hajdar Çollaku, i cili tregon se për netët të mëdha si kjo e Sëntmja, nata e madhe Regaibit dhe netëve të tjera, edhe pse gatuajmë mjaft, nuk po arrim të plotësojmë të gjitha kërkesat e qytetarëve, ka theksuar ai. Për se ekziston në furra, sa dim as na prej kurit është ky prodhim. Nuk ka dikush që e din prej kurit ka fillu buka simite mua qit. Po zakonisht na vetëm për festa, ka disa furrë që punojnë çdo ditë me të pleja. Për simite po. Kur janë festat kemi kërkesa shumë të mëdha që s'mundem as më mrije me furnizim. Edhe pse gatuajmë mjaft, nuk po arrim të plotësojmë të gjitha kërkesat e qytetarëve, ka theksuar ai. Kjo është një procedurë që duhet 48 orë përpara me anis më përgatit ajo moja që e zojmë simitin, që e gatojmë simitin. Do më thonë... Pa të zëjnë të interesuar mjatë për të gjerë simitin? Po të zakoni vetëm për zëjnë bëhat. Nuk ka me në qytet tjetër, nuk ka në qytet tjetër që bëhat përveç për zëjnët. Të të vazhdo me të unikë të vazhdo? Shpresojmë. Të reja. Për drejsa qytetarët u shprejnë se në këtë natë të madhe, thonë se është nata më e rëndësishme, andaj askund ne simite nuk marrim poshtë që gjejmë këtu pikërisht tek furra i Sufi. Blejmë këtu sepse simitet e kësaj furre kanë shije të veçantë dhe mënyra e gatimit të simiteve është e rëndësishme për familjet tona, për shije dhe për aromën karakteristike që kanë simitet. Sot e kemi natën e madhe, edhe e festojmë me simite. Vazhdimisht me anë simitin këtë furre? Vazhdimisht marrim. Për natë madhe, për natë bajramit, natë... Po simitet e mira? Të mira i ka. A mendon që përullë të tradita në Prizrenit për simiteve? Po, ala, kemi të rëndita në vjetër. Gjindëm para furës se sot është një natë e shajtë, natë a madhe, Ramazani edhe dy mëjë. Po, këtu është veni mirë edhe simitet, veç kjo me ato traditat e mëshme, ka fillu, në për qytetet maja veç ka hupo, Prizreni është qytetin njoftën me traditat. Ata madhë është. Se vapër është, miro. Qyteti i Prizreni tashmë është i njohur sa i përket gatimit tradicional të simiteve, por edhe gatimeve të tjera tradicionale të cilat kanë shijet e veçantë në gjithë Kosovën dhe me gjërë.